Dëruashi kuas, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu ne falëndrojmë pasha dhe bekimi qëfshimi Muhammedi sallallahu alaihi wa sallam. Edhe një mërami të takojmë me ju në emisionin ton Biseda Fetare, ku ftojmë hoxhallarë të ndryshëm që tjenë mysafir të këti konakut. Thjesht, kjo emision ka për qëllim që debatojmë tema fetare dhe çështje që kanë të bëjnë me jetën e hoxhallarëve tonë dhe porositë dhe këshillat e tyre për xhamatin në përgjithësi. Sonte mysafir kemi hoxhin nderuar Refet Efendi Zaimin, i cili është nga Shkupi, fakultetin e Sheriatit e ka kryer në Universitetin Islamik të Medinës, ka qenë mysafir edhe më herët në emisionet tona. Dhe për momentin domethënë është përgjithës i konviktit që kemi në Tetov dhe mjet me angazhime të tjera të ndavetit në Maqedoninë dhe në rrethin. Na e falendrojmë që ka gjetë kohë që të jetë mysafir me ne sot në këtë tubim. E lutim Allahun që të jetë bereqet në punët e tij dhe ndaçimet e tij. Në sot po mendojmë se është e arsyeshme për publikun, për xhamatin, jemi në pranverë fillimin e verës, të flasim për një temë që nevoja për të është e vazhdueshme në jetën e besimtarit, ajo është pendimi. Nëse ka mundësi që fillimisht fillojmë me flasim për rëndësinë e kësaj teme në jetën e besimtarit, që pastaj dal ngadalë ta zhvillojmë mohabetin inshallah taala. A'udhu billahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين في المشت الله جل شانه فلم درهم بريتين ديم ذا فالك ركويم أت شلزون الله جل شانه سخاك وششترمان ذات ششترمان الله جل شانه سخاك وشدرتان كرس سلواتت ذا پرشنت تونا لدرغينا محمد صلى الله عليه وسلم familjes atit të ngusht, shokët të fisnik dhe mbi ata të cilët të ndjekin dhe kanë me ndjek këtë rrugë deri ditën e gjykimit. Pa dyshim se prej punëve më së shumti që i bën dobi muslimanin këtë botë është taubeja. Pendimi, më u kthi të Allahu subhanu wa ta'ala, më u pendu të Allahu gjellëshanu për ato punë të cilët Allahu gjellëshanu i ka ndalu dhe i mu afru më ato punë që Allahu gjellëshanu në ka urnu. Andaj, taubeja është një detyrë e përheshme në jetën e besimtarit. Sepse ka nevojë për te, për shkak se jemi njerëz, të cilët bëjmë gjunahe, bëjmë gabime. Jemi njerëz të cilët nuk kemi melaçe, andaj vetëm pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam ka qenë njëri i cili nuk ka bërë gjunahe. Ka qenë pejgamberi Allahut i cili Allahu xhaleshanu ja ka fshi gjunahet të kaluarat dhe të ardhmët. Pastaj pasi që jemi ne njerëz, kemi gabime, bëjmë gabime gjatë ditë, andaj pendimi për ne është e domosdoshme. Pendimi për ne është e përheshme, çdo moment njeriu duhet të bën taube, për shkak se nuk i dihet se kur vjen melaçja dhe mja marr shpirtin. Andaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith, kullu bani adam khata wa khairul khata'in tawabin. Çdo biri ademi të zgabimtar, më i mirë për ju është ai cili i pendohet tek Allahu subhanahu wa taala. Për shkak se ne jemi njerëz dhe nuk e dim kur vjen melaçja me na marr shpirtin, andaj e kemi për obligim ne si musliman, si besimtar të kthehemi Allahu subhanahu wa taala, të bëjmë taube, do të thon për ato gjëra të cilat Allahu subhanahu wa taala na ka ndalu. Ne dim se çdo njeri ka nga dy melaçe që Allahu xhelleshanu i regjistron punët tona. Andaj thot Allahu subhanahu wa taala me një ajet, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Çdo musliman, çdo njeri që e hedh atë fjalë, që e bën atë punë, melaçet e tij e regjistrojnë. I kemi çdo musliman i ka dy melaçe. Melaçen ka në djathtë dhe melaçen ka në majtë. Andaj melaçe ka në djathtë i regjistron ato punë të hajrit, punë të mira, sevapët. Nëse e bën një njeri një sevap, një punë të mirë, edhe melaçe nga në djathtë e regjistron. Kurse nëse muslimani e bën një të keqe, një gjuna, një mëkat, melaçe nga në majtë e pret 6 orë, që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nëse ai pendohet, atëherë nuk janë regjistron, por nëse ai nuk pendohet mbrenda 6 orëve, andaj ai edhe melaçe janë regjistron këtë mëkat. Pasi melaçe na pret që të bëjmë taube, andaj është obligueshme për çdo musliman që të bëjmë taube, për këto gabime të cilat i bëjmë. Andaj se për shkak edhe treguam se nuk
se nuk e dim se kur vjen melaqja me na marrë shpirtin, a thu val vjen këtë moment, apo nesër, apo mas nesër, për këtë shkak muslimoni është i obligushëm, çdo për çdo moment, çdo sekund që të bën taube që t'ja drezon shpirtin Allahu subhanahu wa taala, si shto të mirë radiallahu anhu me një hadith, me një fjalë, i dha asbahtun felatën të dhirul mesa, thot kur vjen sabahi, mos e prit një akshomin, wa idha amsaytum fala tantadhiru sabah, dhe kur vjen akshomi mos e pritni sabahin. Andaj muslimani për këtë shkak se jemi njerëz, jemi gabimtar, e kemi të obligueshme të bëjmë tawbe, t'i kthehemi Allahut subhanahu wa taala. Do thotë hoxhin nderuam për kësaj që e përmendet, den shesh nevoja e madhe që ka njeriu për pendim, dhe se çdo kush prej njerëzve ka gabime, domthonë nuk jam njerëz e përsosur, kanë mangësitë veta, kanë gjunat e veta dhe nevoja e tyre për pendim është e vazhdueshme. Zotën gabimi është edhe mënyra për ta manifestuar njeriu dobësinë vetë ka shi Allahu te xhelal. Se Allahu është i fuqishmi dhe i plot fuqishmi dhe se njeriu është i dobti dhe i ngrati dhe ka nevojë për rahmetin Allahu te xhelal. Dhe nëpërmes gjunave del shesh. Domethënë kjo dobësi dhe normalisht pastaj den shesh adhurimi i madh, adhurimi i pendimit sikurse e përmendet. Tani, nga kjo që e tham, pendimi për besimtarin është gjë e pëlqyeshme, mustahab, është vepër vullnetare na file, apo është obligim me të cilin obligohet besimtari prej Allahut Xhelal që t'i pendohet atij vazhdimisht. Pendimi, taubja, është një obligim për çdo musliman. Allahu Xhelashanuhu i thirë të gjithë njerëzit. Në Kur'an, ka shumë ajete dhe hadithe që muslimant Allahu Gjeleshanu i thirë që të pendohen. Andaj edhe Allahu Gjeleshanu i thirë edhe ata njërës të cilet kanë thonë Isa a.s. është Zot. I thirë edhe Allahu Gjeleshanu edhe ata njërës të cilet kanë thonë Isa a.s. është birë i Zotit. Allahu Gjeleshanu i thirë edhe ata njërës të cilet kanë thonë Uzeiri është gjali Zotit. Andaj, Allahu Gjeleshanu me një ajetë i thirë edhe jahudit edhe krishterët që të bëjnë taube. Ku thotë Allahu subhanu wa ta'ala me këta jetë, inna ledhine fatanu l'mu'minine wal mu'minati thumme lem jetubu, falahum adhabu jahannem walahum adhabu l'harik. Andaj, inna ledhine fatanu l'mu'minine, ata të cilët i ka imbo pa drejtësi, ata të cilët i ka imbo zulum, kush jahudit dhe krishterët i ka imbo zulum kujna, muslimanve, besimtarë dhe besimtarët, pastaj nuk pendohen, nëse ata nuk pendohen, Allahu Gjeleshanu thot në fund, felahum adhabu jahannem, walahum adhabu l'harik, ata kanë me po, ata vendit të njërë është në jahannem. Andaj, në këtë ajet, Allahu Subhanu Tala i thi krejt njerëzit që të pendohen të Allahu Subhanu Tala. Edhe ata të cilët i ka imbo zulum muslimanve, edhe ata të cilët i ka imbo pa drejti muslimanve, duhet njëriju, do në thënë, edhe në këtë ras, duhet me ukthi Allahu Subhanu Tala me pendim. Për këtë shkak penduesi e meriton të jetë dashamiri Allahu subhanahu wa taala. Allahu xhelleshanuhu në Kur'an, nëse ne ndalemi dhe i lexojmë ajetët, i ka ndarë robërit e vet në dy grupe. Grupin e parë ka ndarë ata njerëz të cilët bëjnë taube, i kthehen Allahu subhanahu wa taala. Po grupi i dytë është ata njerëz të cilët janë zullumçarë, mizor. Andaj në këto dy ajete do ta shohim shumë mirë se Allahu subhanahu wa taala i ndon njerëzit e vet në dy grupe, njerëzit të cilët pendohen dhe ata nëse nuk pendohen është zullumçar te Allahu subhanahu wa taala. Thotë Allahu xhaleshanu në këtë ajet: Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. O ju që keni besuar, pendoni tek Allahu xhaleshanu me një pendim të sinqertë. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Në mënyrë që Zoti juaj t'i largojë prej jush të këqijat, që ju shpinë në xhenetin nën të cilën rrjedhin lumej. Andaj Allahu xhaleshanu në këtë ajet i thirr muslimanët që të pendohen të Allahu subhanahu wa taala, nëse dojmë Allahu xhaleshanu me na fal, me na bë magfira gjunat e tona dhe me na shtin xhenetin Allahu subhanahu wa taala. Po ashtu ajeti tjetër ku na thirr Allahu xhaleshanu, i thirr muslimant, i thirr besimtarët, do të thonë që të pendohen tek ai, ku thot wa tubu ila Allahi jami'an ayyuha almu'minun la'allakum tuflihun. Pendohuni të gjithë tek Allahu o ju besimtarë në mënyrë që të gjeni shpëtim. Edhe grupe dytë
ata të cilët nuk pendohen, Allahu Gjeleshanu i qunë mizon, i qunë zullum qartë. Ku thot ajeti, وَمَنْ لَمْ يَتُبْ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. Ata që nuk pendohen, janë zullum qartë, janë mizon. Andajnë këto dy ajeti, Allahu Gjeleshanu i ndonë musliman dy grupe. Andaj për këtë shkak, ne si musliman, ai cili ja ka dhon besën Allahu Gjeleshanuhu, e ka për obligin që të pendohet të ka Allahu Subhanu Teala për çdo moment. Andaj po ashtu edhe pejgamberi alayhis salam na porosit neve muslimanve që të pendohemi tek Allahu Subhanu Teala. Ku thot Ibn Umar në hadithën e Muslim, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja ju nas tubu ila Allahi wastaghfiru fa inni atubu ilayhi fil yawmi 100 marra. O ju njerëz, pendohni tek Allahu dhe lipni istighfar, sepse une i bëj taube Allahu Gjeleshanu, i krekoj fali Allahu Gjeleshanu në dit më shumë se 100 herë. A thu val, ka pas nevoj pejgamberi Allahut që të bën taube. A thu val, pejgamber ka qenë pejgamberi dashamiri Allahu Gjeleshanu, edhe ai me gjithat ka bë taube 100 herë. A thu val, ne si njerëz të cilët jetën tonë qojmë 24 sahat, në më thonë mëkate, gabime, a thu valë ne si njërës, sa duhet të kërkojmë taube të Allahu Subhanu Teala, sa duhet të kërkojmë istighfar, në thonë të Allahu Gjeleshanu, pasi që i pejgamberi Allahut ka kërku 100 herë taube të Allahu Gjeleshanu, e ne si musliman duhet me lyp, me i kërku istighfar Zotit, më shumë se pejgamberi Allahu Sallallahu Aleyhi Wasallam. Andaj, shikosë të ndërruar, ju përgozoj, se Allahu Gjeleshanuhu nuk e mshel derën e taubës, nuk e mshel derën e pendimit deri sa të del djelën nga përëndimi, deri sa të ven dvjerë fryma në fyt. Andaj, thot për nga mirës e në Allahu a.s. Allahu e pranon taubën e një njëriut deri sa mos të arrin fryma e ti në fyt. Po ashtu, thot për nga mirës e në Allahu a.s. me një hadith, inna Allaha ta'ala yubsitu yadahu bil lejl li yatuba masihun nahar. Allahu Gjeleshanu e shtrin dorën e ti gjatë natës që ata të cilët ka e mbo gabime gjatë ditës që ti tja fale. Po ashtu Allahu Gjeleshanu e shtrin dorën ditën që ata të cilët ka e mbo gjunaha gjatë natës që tja fale atyre gjunahave. Deri sa hatta tatë lo e shemë se min magribiha, deri sa të del dilën nga përëndimi. Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith tjetër thot: Yanzilu Allahu azza wa jalla ila sama'id dunya fi kulli layla. Allahu jalla shanu zbret në katin, në qiellin e dunjas çdo nat në pjesën e tretë të natës. Edhe thot: Ana al-malik man alladhi yad'uni fastajibu lahu. Un jam sunduesi i kësaj botës dhe ahiretit. A thu vall, ka dikush që lutet që t'ja pranoj lutjen? Men ledhi jedëuni fa astajibu le. A thu val dikush kërkan që ti jap. Men ledhi jes eloni fa avati ale. A thu val dikush që kërkan që ti jafali. Andaj, Allah Gjeleshanu zbret gjdo nat para sabahot për kam për muslimant që të pëndohemi të ka Allahu Subhanu Teala. E pyetja është, a thu val ne atë pjesë të natës, a jemi duke i kërku fali Allahu Gjeleshanu, apo val jemi duke i shiku filmat seriale, apo thu val jemi duke shiku filma që i ka ndalu Allahu Gjeleshanu, se cili për jush, apo se cili për nesh, duhet t'ja jep përgjigje në thënë kësaj pyetjes. A thu val ne në këtë pjesë të natës, qka jemi të bo? A thu val e qëjmë në ibadete atë Allahu Gjeleshanu, apo e qëjmë në ato ibadete që Allahu Gjeleshanu neve në ka ndalu? Vëllai dashur, do të thonë, nëse ne e dim vallahi se çka do të thotë me botëube, se kishmi lan çdo moment pa i kërku falje Allahut subhanahu wa taala. Do të thotë se pikësa që ju e that, argumenteve fetare, ajeteve të Kuranit, fjesnike të haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dashë se domosdoshmë kërkimi i faljes dhe pendimit është obligim për besimtarin. Një njeri nëse bën mëkate, e ka obligim kërkon bën tobe. Nëse bën mëkate dhe nuk bën tobe, i bën dy mëkate. Mëkatin e parë që e ka bërë dhe gjithë që nuk e ka bërë, në më dhe tobe, sepse tobe e që ka obligim, i cili dhe më thonë nuk ndalet besimtar, ose nuk largot për këti obligimit, asë një njërë në vetë. Normalisht se
do të hadithi i fundit që përmendet është shumë interesant që ka nevojë domethënë gjithë të përsërisim që të ndalemi edhe na, prandaj Allahu na afrohet neve. Për më na qenë edhe më shumë edhe më gjan derën e pendimit. A ka kush kërkon falje t'ia fali? A ka kush kërkon diçka t'ia? A ka kush lutet ti përgjigjem lutjes së tij? Domethënë sikur se do të më thonë se unë e di që ju gaboni dhe po ju afrona juve që lutja juve që të më afro domethënë me që unë të vëmë të pranoj edhe më tepat. Mirë. Prej këtyre argumenteve u kuptua se është pendimi obligim dhe se besimtari gjokosh bën gabim edhe gjuna dhe se mënyra më e mirë për mulape prej atyre gjuna është të pendohet tani që në dunjo, që pasaj në heret në më është fitën shpërimet të Allah. Cilët janë argumentet fetarë që flasin për vlerën e pendimit? Qëfar fiton besimtari që pendohet të Allahu subhanahu wa ta'ala? Shikur se ndura, dhe më thonë, s'ka dyshim se vlera më e madhe, fadiliti më i madh i pendimit është se Zoti jo të dënë ty. Nuk po thonë se pendimi o shkak ti me dash Allahun Gjeleshanu, por po thonë që Zoti jo të dënë, e dënë atë penduesin, e dënë Allahun Gjeleshanu atë njëri i cili pendohet të ka Allahu Subhanu Tala. Në gjoni haditin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku thot për nga mire sënë Allahu a.s. Men aada li valijen fekat adhen të bilharb. Allahu Gjeleshanu thot në hadithin kutsi, ku thot për nga mire sënë Allahu a.s. Thot Allahu Gjeleshanu, kush do që të regon armisi ndaj miku tem, nga ndaj veliu tem, une do të shpal luft ati. Në robi im mund të më afrohet më mirë mua më atë qka e kam obliguar. Wala yazalu abdin yataqarrabu ilayhi bin nawafil hatta uhibbahu. Vazhdimisht do të më afrohet robi im mua me nafile derisa un ta dua at. E kur ta dua, thot Allahu xhelleshanu at person, unë bëhem veshë e tij me të cilën dëgjon, syri i tij me të cilën sheh, dora e tij me të cilën kap dhe këmba e tij me të cilën ec. I kotill ai njeri i cili më kërkon diç, unë do t'i jap, e nëse kërkon mbrojtje, unë do t'a mbroj atë. Andaj, hadithi është, në thonë, pjesa hadithet është, nëse një musliman i afrohet Allahu Gjeleshanu me nafile, nëse një besimtar bën taube, ulemat kanë thonë edhe taubeja është prej nafileve, nëse një musliman bën taube, ta Allahu Gjeleshanu thot, inni u hibë, thot, unë ka me dasht atë. E qka me ndonë ti nëse të donë sunduesi i dunjos dhe nahiretit? Nëse valë dikush, nëse gaza, apo pronari jatë të donë, a thu valë ka knasësi më të madhe se kjo në këtë botë? Nëse prindri jatë të donë ty në këtë, në thonë, ma shumë, a thu është knasësia, a është një knasësi shumë e madhe, po para me ndonë nëse të donë Allahu Gjeleshanu, qfa knasësia ka ajë musliman këtë botë dhe natë? E qka? Nëse të donë Allahu Gjeleshanu, ndëgjoni hadithin tjetër ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Idha ahabba Allah abdan da'a Jibril alaihi salam. Nëse Allahu Gjeleshanu e don një musliman, Allahu Gjeleshanu e thret Jibrilin alaihi salam dhe i thot ja Jibril, inni uhibbu fulan, o Jibril, unë e du filanin, edhe ti doja atë. Edhe Gjibrili a.s. e don atë filan në të cilin Allahu Gjeleshanu e don. Nëse ku e don Gjibrili a.s. junadi ehles sema, Gjibrili a.s. pastaj i thret me laqet e qilit dhe i thot, ja ehles sema, o ju me laqet e qilit, Allahu Gjeleshanu e don filanin dhe unë e dua atë edhe ju kini me dash filanin. Dhe pastaj Allahu Gjeleshanu, pastaj edhe njerëzit e dojnë krejt atë njëri. Kër e dojnë Allahu Gjeleshanu, kër e dojnë Gjibrili a.s., kër e dojnë me laqet, edhe Allahu Gjeleshanu jashtrinë, o thonë, kabullin, jashtrinë, o thonë, atë dashurinë, o thonë, mes njerëzive, që edhe njerëzit adunat. Por, nëse Allahu Gjeleshanu nuk e dojnë një musliman, e thret Gjibrili a.s. dhe i thotë, o Gjibril, inni u bëgjidul fulan, une e urej atë njëri, edhe ti duhesh ta urrejshat. Edhe Gjibrili a.s. e urren atë njëri i cili nuk i afrohet Allahu Gjeleshanuhu me falje, me pendim, me taube, me nafile. Pasi që ta urren Gjibrili a.s. i thirë banort e
e qillit, i thirë me laqet dhe i thot, o ju me laqe, Allahu Gjellëshanuhu e unren, nuk e don filanin, edhe unë nuk e du, dhe ju me laqet nuk e mos të aduni atë njëri. Deri sa Allahu Gjellëshanuhu e zbret unrejtjen, në më thonë, unrejtjen atina njëriut të njërzit, edhe njërzit nuk e dojnë atë njëri. Andaj, kjo është prej vlerave, vlera me madhe që Allahu Gjellëshanuhu e don një njëri i cili pendohet. Po ashtu, prej vlerave të taubes është që Allahu Gjellëshanuhu, vlera ditë është që Allahu Gjellëshanuhu gëzohet një njëri kur pendohet tek Allahu Subhanahu wa Taala. Është një hadith ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili e transmeton Enes ibn Maliki, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, lillahi yashaddu farhan bi tawbati 'abdi hina yatubu ilayhi min ahadikum. Allahu jallashanu gzohet me atë njeri i cili pendohet tek Allahu jallashanu më shumë sa i beduini, ai fshatari del me devën e tij shkretin. Edhe për një moment devje e ti largohet, kurse mbi deve e ka ushimin, e ka hajen dhe pijen, pas një kohë a i shkon të një kodrë që ta lyp, që ta lypa deve, smut me gjithë, shkon të kjo kodrë, ta lypa deve, smut me gjithë, edhe ktheje të ajo hija që ka pushu, se mbi te, mbi deven e ka ushimin e vetë. Edhe njëriu në shkretin, nëse s'ka ushim, atër në këtë moment ki beduini e pret edhe vdekin. Edhe duke prit vdekjen, në këtë moment Allahu Gjellëshanu i ja kthen devën e ti, mbi të cilën mbi deve e ka ushimin, hajën dhe pijen, edhe kur e shef, kur i qelë syt, e shef devën për rasyve, edhe thot Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, o Allah ti e robi jem, unë jam zoti jot, gëzo, në thonë gabon për i gëzimit. Andaj, a pejgamberi alayhiselam thot, Allahu Gjellëshanu, pramenon qëfar gëzimi ka njëri i cili i kthehet shpirti, dhe më thonë për zdyti. Andaj, pejgamberi alayhiselam thot, Allahu Gjellëshanu gëzohet më së shumti se ky njëri i cili e gjenë, dhe më thonë, devën e tij në shkretin. Po ashtu, dhe më thonë, është hadithi tjetër, kur një grua në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, del me lip e vladin e vet mes robrave. Pasi që e gjenë e vladin e vetë mes robrëve, edhe e merë dhe përqafon shumë, edhe për nga mirë a.s. kër e shefat grua duke e përqafu, në thonë e vladin e vetë, thot, Allahu Gjellëshanu është mëj më shirëshëm se ajo grua ndaj e vladit vetë. Andaj, këto hadithe, edhe shumë hadithe tjera ka që Allahu Gjellëshanu gëzohet me pendimin e një njeriut e një besimtarit. Do thotë të... që ndërru falë, po kësë pëndër hyune, njeriu bën gjuna, e then lidhjen me Zotin e ti, pastaj, bëhet pishman për atë gabimin, pendohet, gëzot Allahu me te. Do të mëshirë Allahu shumë e mave. Kur ti e then marrëveshjen tonë me Zotin, i bën gjunaha, që gjunaha të fundi më mëkohen dhe damin tanë. E pastaj ti pishman bëhesh, edhe pendosh Allahu gëzohet në kuptimin që elhamdullah që të kujtu. Elhamdullah që u ktheve. Elhamdullah që e morë vesh ti një Zot. Me të vërtetë këto hadithe të pejgamberit e selam emocionojnë çdo besimtar dhe e nxjerrin shesh vlerën e madhe që ka, që ka mësimet e fesë islame dhe rahmeti i madh i Allahut subhanahu wa taala. Do thon ka shumë, do thon edhe hadithe të tjera, do thon po e cekja dhe dy hadithe që Allahu Gjellëshanu në thonë gëzohet ma të njëri në thonë që banë gjunahin pas taj këthejet Allahu Subhanu Tala, ku do të shpjegojmë hadithin tjetër që e vërteton këtë, është një tregim me Musën a.s. Musa a.s. i drejtohet Allahu Gjellëshanu dhe i thot, janë rabbi, o zoti jem, si kemi ju përgjith një ati njëriut i cili i falë namazë, si kemi ju përgjith këti njëriut. Allahu Gjellëshanu i thot Musës, o Musa, kam ju përgjigj duke i thonë tu përgjigja. Prap Musa a.s. me pyt Allahu Gjellëshanu, po thot, si kemi ju përgjigj ati njëriut i cili agjëron. Allahu Gjellëshanu i thot Musës, kam ju përgjigj atina duke i thonë tu përgjigja. Prap Musa a.s. janis me i prashtu disa pyti Allahut, thot janë, o Allah jem, thot, si kemi ju përgjigj a i cili shkon haqë, a i cili e jep zëqatin, Allahu Gjellëshanu vazhdimisht duke i thonë tu përgjigja. Por në fund thot, o, janë rabbi,
O Zot jem, si kemi ju përgjigjë gjunahçarit, i cili të banë gjunahë, Allahu Gjeleshanu i thot, o Musa, a i cili banë gjunahë, kam i thonë, tu përgjigja, tu përgjigja, tu përgjigja. Sepse çdo njeri, i cili, a njeri i cili falë namaz, a njeri i cili agjëron, a njeri i cili e jep zeqatin, a njeri shkon haç, mbështetet me këto punë të Allahu Gjeleshanu. Kurse gjunahçari i mbështetet vetëm Allahu Subhanu Teala, për këtë shkak Allahu Gjeleshanu i thot Musës, gjunahçarit kam i u përgjigjë 3 herë, sepse ai mbështetet vetëm mu, edhe ai cili i mbështetet Allahu Gjeleshanu, Allahu Gjeleshanu nuk e poshtërson atë musliman. Osh edhe hadithi tjetër, në më thonë këtë pikë, ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna rabbaka yujibu min abdihi idha qala rabbi ighfir li dhunubi wa huwa ya'lam annahu la yaghfir dhunuba ghayri. Me vërtet Zoti yt kënaqet dhe gëzohet me robën e tij kur e ndëgjon fjalën duke thënë rabbi ighfir li dhunubi, mi fal mëkatet e mia o Allah, kurse ai e din se askush tjetër pas meje nuk i fal mëkatet. Kjo pikë e ditë ishte që Allahu Gjeleshanu me vërtet gëzohet, krenohet me atë njeri i cili pasi që e ban atë gjuna, atë mëkat i kthehet me pendim, duke i thonë, o Allah, mi falë gjunat e mia. Është prej fadilitit të tobës, prej vlerave të tobës, është që zemra jote shikues të ndëruar, zemra e muslimonit ndryqohet dhe pastrohet nga mëkatet. A njëri i cili bën tobe, zemra ti ndryqohet dhe pastrohet nga mëkatet. Dëgjoni hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku thot Ebu Hurajra, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, idha adhnaba al-abd nakata fi qalbihi naktat sawda, nëse një musliman e ban një gjuna, Allahu xhallashanu ja vulos një pikë të zezë në zemrën e tij. Por nëse ai bën tawbe, Allahu xhallashanu ja fshin atë pikën e zezë, ja ndriçon zemrën e tij. Por nëse ai prap bën tawbe, Allahu xhallashanu prap javnon një pikë zezë. E nëse një musliman vazhdon duke bë mëkate, Allahu Gjeleshanu ja mbulon zemrën e ti, në më thonë, me pika zeza. Andaj nëse aj bën tobe, zemrë ti, në më thonë, del shesh dhe ndryqohet të ka Allahu Subhanu wa Taala. Andaj, gjunahët janë që disa, nëse një musliman bën gjunahë, është ndales për t'i punu disa pun të hajrit. Si shtot Allahu Subhanu wa Ta'ala, kella belrana ala kulubihim ma kene jeksibun. Jo, nuk është ashtu, por të këqia që i punuan, zemrat e tyre ju ka mbulu. Në thonë, të këqia që i ki punu, në thonë, zemrën tonë të ka mbulu, atë mëkatët se të i ki punu këtë botë. Pastaj, si dënim që zemrën tonë të ka mbulu mëkatët, është, kella innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, ni mersi, ne u thon ni fadilet i madh qi muslimant kan me pa Allahu xhaleshan ditën e kiametit, por Allahu xhaleshan u ka me vandalu atyre qi mos me pa Allahu kush atyre qi kan bëu gjuna kët bo, duke thon jo dhe jo atë dit do të jenë të penguar prej ta shohin Allahu xhaleshan ditën e kiametit. Andaj tregohet, do thon me një tregohet si hadith apo në të thonë rast ku thua që kur pendohet një njëri i ndezët me qilë dhe tokës 70 reze dhe thret një zë se filani është pendu të ka Allahu Subhanu Teala, filani ka ndreq raportet me Allahu Gjeleshanu. Po ashtu të regohet edhe një rast në kone Musës a.s. Një njëri kalon dhe i shef disa dhen me ushtë bashkë, edhe janë një duke pyt, a thu val, kur uqt, në thonë, ujku me delen, janë bo koalicion, kur ujku me delen, përrim bashk, kjo s'ka ndodhë një stëri, atëherë e ndëgjon një fjallë duke thonë, kur qëboni ka ndreq raportet me Allahun Gjeleshanu, s'ka dyshim se edhe ujku me dhen, në thonë, në rrim bashkë. Andaj njëriju kur i ndreq raportet me Allahun Gjeleshanu, s'ka dyshim se Allahun Gjeleshanu ja qel zemrën e ti, në thonë, ja qel dhe ja bën dritë. Po ashtu, në thonë, pike 4 është prej fadiletit, prej vlerave të tobës, është njëriju pendimi, njëriju e bën të ketë një jetë të lumë të ndonjë dhe nahirat. Shikues të nderuar, nëse dikush don pasuri, le të bën taube.
Nëse dikush don evlat të hajrit, letë pëndohë të ka Allahu Gjeleshanu. Nëse dikush don të ketë jetë të lumë të letë t'i kthejet Allahu Subhanu Tala. Nuhi a.s. i thot popullit vetë disa jetë. Thot Nuhi a.s. në thonë në Kuran, fëkultum istakfiru rabbekum innehu kjane gafara. Nuhi a.s. i thot popullit vetë, unë u thash popullit tem, kërkoni falje zotit tuaj që Allahu Gjeleshanu se aji vërtet falë shumë. A i cili i kërkon falje, Allahu Gjeleshanu ka me ja falë pa dyshim. Pastaj, si shpërblim për katës të i cili bën tobe, është që Allahu Gjeleshanu vazhdon ajete duke thonë, jursilu sema aleikum midrara, Allahu Gjeleshanu, a i cili pëndohë të ka Allahu, Allahu Gjeleshanu i shlon edhe shi, me bëjlëk. A i cili pëndohë të ka Allahu Gjeleshanu, Allahu Gjeleshanu thotë, u ju mdit kum bje muarin u e benine, u e gjallekum gjennatin, u e gjallekum enhara. Allahu Gjeleshanu hu, ju ja shumon pasurin dhe fëmijet e tyre, ju bënd të keni kopshë dhe ju jepi lumej. Ma lekum la të rëgjaun e lillahi ve kare, qështë me ju që Allahut nuk i shpirë një madhërin që e meriton. Po ashtu Allahu Gjeleshanu thot me një jetë, ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء سيكون بنارت كتيرة وين بنيمه تكيشين بسوار الله جلشانو ذا تكيشين باس فريق الله جلشانو دو تي يابيم kene do t'ju hapnim begatin nga qieli dhe toka, por ata përgënjeshtruan, andaj i dënuam me shkatrimin për ata që merituan. Andaj këto ishin ato vlerat që Allahu Gjeleshanu i ka bë për atyra që të cilët pendohen tek Allahu Subhanu Teala, kërkojnë falje të Allahu Gjeleshanu. Hoxhi Dërum, do thotë kësa që e thamë, me të vërtet ishin shumë vlera, se cila pik po të ndaleshim një nga një, dhe të në mërë këdhe shumë ma shumë kohë, për mi përsëri dhe më thonë, të dërë Allahu dhe gjelani se ti pëndohësh, gëzohet Allahu me pëndimin tanë, të ndryqohet zemë dhe të pasrohet për gjunahave, pas të fiton lumë të i në dynja dhe në ahiret, dhe fiton bereqetin dhe më thonë të mirë të Allahu dhe gjelani dynja dhe në ahiret. Pa dhe shumë këta më gjera shumë të në që, nëse njeriu do t'i kishte pas parasysh në jetën e vetë, para se me u pëndu për një gjunahit, ose para se me vazhdun me një gjunah apo të kthehet, dhe kështë e vendohë sigurisht që të pëndohë. Të ndura shikues, edhe ju mund të i kuadrohëni në emisionin tonë duke dërguar SMS në numërin që e keni në ekranë tuaj të e kompjuterave 00389-71-82-95-99 apo e-mail në adresën që keni para jush tv@audionur.com. Hoxhin Dërum, normalisht kam frikë se tema është e gjanëve, nuk do të kemi mundësi përveç shtjellimit të elementeve bazë të pendimit, të shtjellimit të probleme reale që balafaqohen me to, që dash pak ma shkurt kalim për shembull kushtet e pendimit, se në më cilët janë kushtet, du të pendohem, mirë po, a ka kushte, apo thjesht, veç tham une u pendoha dhe kaq maron në më dhonë kjo punë. Ska dyshim se ulema, dhe më thonë, kjo temo shumë e gjerë, dhe më thonë, sikur se e cekje dhe hoxha, edhe i kanë cekë shumë kushte, dhe më thonë, për a njëri i cili don të pëndohet, po dhe të cekim, dhe më thonë, disa kushte që janë më rëndësi, dhe më thonë, për atë njëri i cili bën gjunahën, kushti i për ulema të kanë cekë, është që ta bën atë vetëm me sinceritet, vetëm për Allahun Subhanu Teala, ta len atë gjunahin, atë mëkatin, vetëm që tjetën razi Allahu Gjeleshanu. Këtu ulemat kanë thonë, nëse një musliman e le atë gjunah, për sy e faqe, apo për shkak se s'ka mundësi me e bo, nuk shruhet se u shpendu. Sukur se një njëri i cili mundohet me vjedh, edhe vjen policia, apo mundohet me vjedh dhe derën e kom shel, apo mundohet do në banzina, apo nuk ka mundësi, nëse ketë raselen, nuk shruhet pendim. Po, kushti i ponë është me e bo vetëm që Allahu Gjeleshanu është razi me ty. Nëse din se Allahu Gjeleshanu të ka ndalu, edhe ti dush me lon atë gjunojnë se Allahu Gjeleshanu nuk është razi, dhe më thonë matë gjunojnë të cilin e banë. Kushti ditë është ta braktisë gjunojnë me njëherë, ta braktise më katin me njëherë. Mos thoje që hajtë ta bëjë unë e këtë punë, ta vjedhi këtë gjonë, apo ta bëjë, dhe më thonë, të bëjë këtë gjunojnë, pastaj, dhe më thonë, apo ta pikë një gotuj, pastaj të bëjë. Jo. Nëse Allahu Gjeleshanu t'i ka qelë dyrët e zemrës, ti duesh me elon
atë moment që Allahu Gjeleshanu ta ka dashtë mirën. E treta është, mu pendu për gabimin që e banë, me kërku falje që të cilët i cekam, në thonë që me çdo musliman, kërë ta banë gjëna, me thonë, o Allah, ma falë këtë mëkat të cilën e bëna. E katërta është, me i dhonë besë Allahu Gjeleshanu se nuk keme përsërit atë gjuna. Me i dhonë besë Allahu Gjeleshanu se une këtë gjuna mos ka mu këthije. Jo, ti e banë pas taj shkon taj gjuna i tjetër, apo këthej është, në thonë, e pin një alkohol, një gotë, në thonë, alkohol, thu, po pendona, prap e vazhdojnë e kështu më rrë. Jo, por, kur ta bësh, kur të pendosh, zdo është mu këthi, dhe më thonë, në atë gjunaj, në thonë, të cilën e ke bo. E pesta është, me ulemat kanë thonë që me punu pun të mira pas gjunajit. Me punu pun të mira pas gjunajit, që thot për nga mirë, sallallahu alaihi wasallam. Çdo njeri i cili e bën dhe një gjuna, dhe qohet pastohet, dhe merr abdes, dhe i fal dy rekate, vetëm se Allahu xhaleshanu ja ka fshi atë mëkat. Është edhe një rast kur një sahabi domethënë e prek një grua në kohën e pejgamberit alayhis salam apo bën diçka jashtë zinas dhe vjen te pejgamberi alayhis salam dhe i thotë ja Rasulullah, unë e kam prek atë grua që nuk um lejohet, çka është dënimi i kësaj? Pejgamberi alayhis salam ia kthen shpinën derisa vjen ajeti ku thot Allahu subhanahu wa taala innal hasanat yudhibna sayyiat, me të vërtet punët e mira Allahu xhaleshani ia shlyen, ai cili punon punë të mira, punë të mira ia shlyen ato punë të këqija. Ky sahabi thot ja Rasulullah, ky ajet ishte vetëm për mua apo për të gjithë muslimanët? Pejgamberi alayhis salam thot ky ajet është për krejt musliman. Andaj, mas do gjënojt, muslimoni e ka për obligim të bëndë një punë të mirë. Po, pasi me vazhdu, e përmendet shumë mirë edhe një element tjetër që ndoshta do të na kishte ikë me përmendet. Jam 5 kushtet e pendimit, se këtu ka musit gjemati mu hutu, zakonisht në përlirë përmendet 3, po ka për ulema që kam përmendet 5. Sinceriteti është kusht në gjitha veprat. Nëse tre janë braktisë e gjunajt, keq ardhe për gjunajt dhe vendosja mas për këti gjunajt. Sinqeriteti është kusht dhe gjitha veprat e mira që i bënë besimtari, pendimi është vepër e mira ndaj. Edhe vazhdimi dhe më thonë i veprave të mira pas pendimit, si kurse përmendën me argument e edhin kuranur, dhe mund që të asgjëson dhe mund të këshia. Po e përmendën një sen me rëndësi mënyrën e pendimit. Përmendën mi farë gjyre qartë e namaz. A ka në formë caktu me pendimi, a është dhe më përreç kushteve. A është kjo, a ka formë thjeshtë, apo ka formë matë mirë, dhe më matë preferume që përmenën të falë një dyre qateve në namaz? Ka shumë, dhe më thonë, ishte edhe kjo hadithi, dhe më thonë, që nga të regonë që mas zdo... Në formë më mirë është e hadithi që dhe thonë, me marë abdest, me falë dyre qate në namaz, edhe mu pëndu të Allahu dhe gjitha. Ka dhe forma... Ka dhe forma... Po, ka dhe forma tjera, dhe më thonë, nëse ti bëndi një gjuna, me dhënë sadaka, muslimoni. Nëse dikush bën gibet, me shku dhe me folë, dhe më thonë, fjartë mira. Nëse dikush shan, me shku, me i kërku falje. Kështë edhe kushti tjetër, dhe më thonë, që ulemat, dhe më thonë, s'ka dishim se kanë, disa kanë thonë, mash 5, 7, 10, i kanë cek disa kushte, edhe jo kushti tjetër, dhe më thonë, nëse dikush, o është haku mes muslimonit dhe muslimonit, atëherë nëse dikush e ka ofendu një muslimonit, e ka për obligim me shku me i kërku falje. Apo nëse dikush i ka vedhë një muslimonit, e ka për obligim me shku me i akthijat pasuri. Nëse ka mundësi, po nëse s'ka mundësi, atëherë ulemat kanë thonë, me shku me i aqu pasurin të dera, apo nëse ajt musliman ka vdek, atëherë dhe më thonë ka ndru jet, atëherë pasurin të cilën ja ka morë muslimonit, e jep sadaka në emrët ati, edhe kështu dhe më thonë, i la, dhe më thonë, në mëkatën të cilën e ka bo. Do se ka mundësi me unë estagfirullahu etubu i lej, edhe me vendosë që me lonë gjunajnë, më smukthia ti gjunajnë, e para edhe dyta ka mundësi që me bo ketë me zemër, për plus me marë abdes, me vojtë gjurëqate dhe me vojtë doa që Allah me falë. Mirë, e përmenën një piku shteve më smukthi gjunajnë. Ne e shojmë nga jeta, dhe më thonë, njerëzit janë të doptë, e lonë një gjunajnë, për shemë më të zonë i ka ikë namazë. Edhe ka vendosë mësi ikë namazë, kur mas një jave, mas një mujë, përsër i ka ikë namazë. Ose shemull dikush ka vendos nuk bëjmë gibet. Është betu në Allah që domthonë edhe është pendu për gibet. Mirë, por nuk shon një avdy që në ai rast domthonë apet bot gibet. Ky njeri domthonë tash a duhet me lënë pendimin ose më pendu se shpesh po ndodh me rrah për sin gjuna apo duhet me vazhduajnë pendim. Jo, sa herë që të bën muslimani ndonjë gjuna, ndonjë mëkat duhet më pendu. Po më parasysh domthonë se ai kthehet, domthonë ulema se është një hadith. Më thonë, ku thë për nga mirë a.s. A njëri i cili kërkon falje të Allahu Gjeleshanu,
Allah Gjeshon ja fal. Po nëse përsërit, prap ja fal. Po nëse përsërit më katin dhe kërkon falet të Allah Gjeleshonu, prap, thot për nga mirë asem, Allah ja fal ati dhe i thot, vepo sa dush se sepse unë e ti ta kon fal. Në thonë, këta dit, është muslimoni se herë që të bënd dhe një gjuna, duhet me u pendu të ka Allah Gjeleshonu. Po më parasyshe, a përsërit, do më thonë, atë mëkat apo tjera gjuna e bon, e ka për obligim pas çdo gjunahit, me thonë, Rabbi këfirli, o Allah jem, mi falë mëkatën, apo më falë mëkatën të cilin e kam bërë. Me kushtet e pendimit dhe apatit, që kam ashtu se në pak unë dërprema? Jo, ishte në. Mirë, do të, njëri do në më pendue, mirë po, shpeshin do të dalin pengesa, nullën e pendimit ati. Pengesat mund marrë për shetanit, mund marrë për nefësit ti, mund marrë për ignorancës ti, a ka mundësime në i grumblu, dhe mund shkacet ose pengesat e pendimit të një besimtari? Në thonë, ulemati kanë cekë disa pengesa, në thonë, një për pengesave është shetani ja zbukuron më katin dhe i thotë, hajtë se Allah Gjeleshanu është falës dhe më shiruës. Edhe kjo është një problem që ta zbukuron më katin dhe thotë, hajtë se Allah Gjeleshanu t'i falë. Allah Gjeshanu është falës, është më shiruës. E kjo, me të vërtet, në thonë është një penges që një riu duhet me largu. Duhet me di se Allah është khadishim se Allah Gjeshanu është falës, po duhet me di se edhe Allah Gjeshanu është, në thonë, i cili është i dënon në rëbët e vetë. Adha abu në thonë, në thonë ajete, që Allah Gjeshanu edhe është, në thonë, që i cili i dënon në thonë në rëbët e vetë. Po ashtu, në thonë, prej pengesave onë që me ju nështru dënjos. Në thonë, njëri ju mashtrohet mas dënjos dhe e len ahiretin. Mendojnë se në këtë botë ka me jetu dhe e len, në thonë, në dënjoj cilë onë që e përjeqme. Po ashtu, në thonë, ulemat kanë qëjë prej pengesave onë që në nefësi njëri ju e udhëron në punë të këshia. Në thonë, nefësi njëri ju, në thonë, e udhëron, në thonë, ajt thot që ajt se ki gjuna është i vogël, ajt se ki gjuna do thonë Allahu Gjeleshan nuk të ka me të pyet, do thonë ditën e kiametit, edhe as gjëson atë gjunajnë, do thonë atë mëkatin, edhe thot që ki gjuna nuk ka me na pyet Allahu Subhanu Teala ditën e kiametit. Po ashtu do thonë për pengesave të cilët ulemati kanë cek, është edhe shoqërimi i keq. Njeriu me kanë shoqërohet, do thonë do t'i merë s'ka dyshim edhe të mirët edhe të këshijat prej ati i shoqëris. Nëse shkon me shoqërin e mirë, s'ka dyshim se bot, në thonë, bot i mirë. Po nëse e shoqëron, e ka shoqërin e ti, në thonë, të këshij, s'ka dyshim se shoqëria keqe, në thonë, të pengon me punu, në thonë, pun të mira. Për këtyve që i përmene si pengesa, kjo do mundet edhe degë dhe si pyjtje që zakon ishë parashtuat për njëzve në përgjësi. Një njëri që ka kalu një kod gjatë me shoqërinë të keqe, do më thonë gjunajet e ndryshme, kanë bo. E ta është këtë dërë mu pëndu, për shoqërinë ato të e këllnare të neve. Bashka këtë në minisë kësë ju dhe bashkë këtë në me vazhdu. Një. E dyta, një grup tjetër dhëtë do të pëndohet, thotë jo, nëse ti pëndohesh këtë dzeza ka në qinë qesh. E ta është këtë pimare se ka në qinë dzeza në qesh, së më pëndohet. Do të qka muna mi thonë nëve këtë njerëzve, se u përmendë këtë janë pengesat pëndimit. Të njerëzat du të me letë më të shëshni, edhe pse kërsënohën ata ose nuk e lonë me dalë, apo i du të me u pëndu? Ajë du të me lonë fjart e njerëzive që ka pëthojnë, edhe du të me u këthi Allah Gjeleshanu me pëndim. Me lonë, edhe pse ata i kërsënohën, po ti njëri ju du të me u pëndu të Allah dhe me lonë këto fjart, në thonë të cilët i kërsënohën në thonë në përmes njerëzive, se Allah Gjeleshanu ti të thirë, në thirë neve si musliman me u pëndu të Allah s.w.t. Edhe sahabët janë kajnë pozën, atët të cilët kajnë bo gjuna, po prap me gjithë atë të cilët e kajnë ditë shokët e tjerë, po u shpëndu të Allah Gjeleshanu, edhe nuk i kajnë shiku thashe thomët e njerëzive të cilët thonë për filonin, sepse Allah Gjeleshanu është falës, është mëshirus, edhe për këtë shkak për emrave të Allah Gjeleshanu është edhe falës, në thonë të uab, i cili i falë gjenahat, e nëse ne i shikojmë njerëzi se qka po thonë, atëherë ku mbetet e pendimi që ne, në thonë, ma zdo pun të keqe, duhet mu pendu të Allah Subhanu Teala. Mirë, pas kësajt kalim të disa raste, se veçkohëm po në afrodë shumë, kemi edhe disa pyqe që janë jashtë mund që po në vindër ko. Nëse ka mundësit i bërmi disa rastet të njerëzve që janë pendu dhe u thonë kone për nga meri sallallahu alaihi wasallam apo edhe më vonë si shembul dhe mund një pendimit të sinqert në jetën e tyre. Ka shumë hadithe dhe më thonë që të regojnë për rastet e pendimit.
Osh hadith e domethën i njohur ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë një njeri para jush i cili ka mbyt 99 veta dhe shkon te një pyet për një njeri i cili është më i ditur domethën në atë katon në atë fshat edhe e orientojnë me shku dhe me pyet kur shkon dhe e pyet thot o filan thot unë i kam mbyt 99 a ka taube për mua ai thot nuk ka taube dhe në këtë rast e mbyt edhe këtë dhe i bën 100. Pastaj pyete a ka dikush që është më alim, më dietar, më hoç në këtë fshat. Kto është del në shesh, domethënë pik që ulemat janë ato që thot pejgamberi alayhiselam ale ulema u arrat ato lembia, ulemat dietar do xhallat janë trashëgimtar të pejgamberëve. Pa xhallat domethënë edhe dunjoja nuk shkon domethënë nuk shkon domethënë mirë, domethënë në këtë rast ky njeri edhe e pyet atë hoxhën do të thonë që ka qenë më i ditur edhe ajo orienton thot pse a ka pengesë mes te dhe Allahu xhaleshanu dhe thot ka tobe për çdo musliman i cili bën tobe ka edhe thot por me një kusht që të largohesh shoqërisë katunit të cilën ke jetu dhe me shku me një katun tjetër të cilët janë ma namazli, ma njerëz të mirë edhe me u shoqëru atij katunit. Në këtë ki njëri me rrugës dhe mes rrugës vin me laqet në thonë e dënimit dhe vin me laqet e rahmetit me amor shpirtin me laqet e rahmetit thotë unë du të me amor shpirtin sepse e ka vendos me punu pun të mira me laqet e dënimit dhe më thonë e azapit vin dhe thotë ki asni njëri asni pun të hajrë se ka bo dhere sa vjen një me laqet tjetër me form të njëriut me laqet tret dhe bot gjukatas me së tyre dhe thotë shumë leto, thotë matë një atë vendin, në më thonë, matë një vendin ku dëni me amor shpirtin, edhe nëse vendi është më afrë ati katunit mirë, me laqen rahmetit me amor. Po nëse është më afrë, dhe më thonë, katunit të që ka jetu, atë me laqen azabi, dhe më thonë, me amor shpirtin. E thua që Allah Gjeleshanu në këtë moment, e largon, e lëviz të okën, edhe e ban që një plomë, në thonë me u afru ati katuni dhe më thonë që është që ka pas një jetë me shkua. Në këtë rrës dhe më thonë ki njëri dhe vetëm se ka është vendos në thonë me botobe edhe Allah edhe me laqet e rahmetit ja mërë shpirtin. Po ashtu është në kone për nga mirët a.s. ka qenë një sahabi i cili ka bo, dhe më thonë, zina, ka bo pun të këshia, ka qenë, e ka jemin Maiz, dhe më thonë, hadithi Maizi, dhe më thonë, është i njohë, dhe më thonë, në libra të hadithit, edhe kjo njëri vjen të pejgamberi alayhiselam dhe thotë, janë Rasulullah, unë kam bo zina. Pejgamberi alayhiselam nuk donë me ndigju, dhe më thonë, këtë rast, edhe ja kthen shpinën prap ditën në ditë thotë ja Rasulullah unë kam bo zina edhe po du me më pastru dhe më thëmë për këti gjënajt para se me shku të Allahu subhanahu wa taala. Andaj në këtë po du me cek këtë element që një musliman nëse e bandin një gjëna në thonë imni të mija apo gjallarët e tjerë thonë që muslimoni kërë bandin gjëna atërë duhet më kërku, duhet më kërku falje Allahu Gjeleshanu para se me shku të ka dije. Nëse i kërkon sepse Allahu Gjeleshanu është mes te dhe Allahu nuk ka perde. Nuk kemi si krishter që hoxha me shku më falë gjënat, por Allahu Gjeleshanu për i të mira vë të istemë me tonë që neve në kalon dere në ti qelë. Nuk kemi sekretar për ndërmetsus me Allahu Gjeleshanu. Andaj duhet nëse ti nëse dikush ban gjëna, me njëherë du të mi kërku Allahu të falje, që Allahu Gjeleshan me e falë. Edhe ki Maizi, dhe më thonë, po donë që pengamire me pastru për i kësaj mëkatit, edhe tretën dit, prap vjen, pengamire se mja njës me pyjtë, a thu valë mësë është i qmendu, a thu valë mësë kalut për menjshve, apo thu valë mësë kapi alkohol, dheri sa vjen, thotë, janë Rasulullah, kret jam i mirë thot po duam të pastru për këtë gjinojt. Edhe do të thon ka dashi të pendohet, do të thon me një pendim si do të thon sinqert. Edhe pejgamberi alayhiselam e merr dhe e do të thon e gjykon, do të thon edhe e mbysin do të thon në atë moment. Edhe thot pejgamberi alayhiselam do të thon në fund thot istighfiru li maiz, thot bëni istighfar për maizin se me vërtet maizin këtë moment është në xhenetin Allahu xhelaluhu. Edhe është ka dhe në rast e tjera, por po du me ju të rëgu dhe më thonë shikuzve që nëse dikush bën gjënohë, mos dëshprot, mos mërzitet për gjënohë të cilën të ka bo. Se du të me di se Allah Gjeleshanu është falës, Allah Gjeleshanu është më shiruës, dhe më thonë
e ka plon mëshira ti, ka plon çdo send. Andaj se thot Allahu subhanahu wa taala kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Thuaj o ju rrobat e mi, të cilët e keni ngarkuar veten e juaj me gjunohe, të cilët i keni bërë vetes tuaj domthon zullum, pa drejtësi, mos e humbni la taqnatu min rahmetillah. Mos e humbni shpresën te Allahu xhaleshanu, sepse me vërtetë Allahu xhaleshanu i fal gjunat dhe on shfalës dhe mëshirues. Ko është edhe një tregim kërë tregon Muhammed Hasani, dhe më thonë, një hoqë i Egjiptit. Thot ka qenë, thot ishte, ka qenë një Egjiptas që se ka ditë dherën e gjamis. Edhe njëtën e tje ka kalu në gjunahë e mëkate, një ditë për e natëve e merë, dhe më thonë, ta natën shikon televizion, shikon filma, dhe më thonë, të flishtë e kështu mëra, dherë se Allah Gjeleshanu ja qonë qikën e vetë, momentin para sabahut dhe e hap derën dhe shikon se duke shikuar domthon filma domthon të ndaluar, edhe çika vet i thot një fjalë. Edhe këtu domthon u bëhet sebeb që ky egjiptas më pranon domthon më u kthi Allahu subhanahu wa taala dhe i thot çika vet këtij babës vet, thot o baba im, thot nëse ti ke vendos me shku në xhenem mos na marr edhe neve. Nëse ti ke vendos me shku në xhenem mos na përzi, mos na marr edhe neve me veti. Edhe në këtë moment thret e zani sabahit, edhe ky njeri Allahu xhaleshani ia çel ato dyrt apo ato sytë e zemrës, edhe kërkon falje për gjunat, për ato punë të këqija, shkon xhami dhe ato kuqija e shohin, thot ky, thot se kemi pa më herët. Ja nis ajetët e namazit sabahut me i prek në zemër, edhe ja nis me kajt, vazhdo ma sabahit me lexu Kur'an, shkon punë. Në thonë herë se ka pas zakonisht me shku, në thonë, vanë punë, kërë shofin ato kolekteve, thotë, qka është bërë me ty, thotë, ka që herët ki ardhë, thotë, Allahu ka dashi me ma hapë zemrën, edhe mu pendu edhe ka marë, në thonë, ma herët në punë, kërë morin vesh shokët e ti, kolekte ti, thotë, këtho të shpia, sepse ti shko dhe pusho, pasi që ti je udhëzu, je pendu, këtho të shpia dhe shko pusho. Ki merë dhe këtheje të shpia, në thonë, këtë moment, dhe shef, të shpia një kalabëllëk, një grumë bëllëk, një grumë njerëzi dhe janis më uhetu dhe pyt qëfar, a thu vatë qka ka ndodhë në këtë moment. Edhe e mërë veç që Allah Gjeleshanu ka da që i qikën e ti mi amarë, në më thonë me marë me vetë, në më thonë qika ti, në më thonë vdes, edhe e thot një fjalë ki musliman, thot vdish vajza ime e cile më largojnë nga teri në dritë. Më thonë, kështu ka shumë raste, në më thonë, historinë, islame, po ashtu edhe libra, në më thonë, që i kalzonë në Saudi, që do t'jam u dzu me një CD. Thotë, duke ndëgju në muzikë, në thonë, në makinë, thotë, ka një njëri në aparato samanforët, ma ka gjithë një CD, edhe jam u dzu, në më thonë, me CD në të cilën e kam pasë. Unë e kisha pasë, në më thonë, i kisha bo apel atyre të cilët kanë mundësi. Allah Gjeshan ju ka dhonë, në më thonë, bëjlëk, pasuri, në më thonë, shumë. Kisha pas, do më thonë, që mos ta primëvojnë, do më thonë, mos ta humbin atë hedijen që Allah Gjeleshanu neve na ka të regu, nëse ti bon shkak për ullëzimin e dikan që nuk është i ullëzum, e ki se vapin sukrë se me të adhon një lugin me deve të kuqë, sukrë se me të adhon një salon me Mercedes apo me Gjipa. Andaj, ka, do më thonë, në përshtëpi botuse, ka CD-ja, apo ka librat vogla që nëse një musliman i cili Allah Gjeleshanu i ka dhonë pasuri, e kësha bo apel që ta finansojnë një CD, apo një fletushk, apo një libër, dhe më thonë të vogël, edhe ta shpëndonë sepse nuk i dije, dhe më thonë e udhëzimi, edhe pse shumë kon rase, jam udhëzu, thot, prej me një CD, jam udhëzu prej një fletushke, apo prej një libër, dhe e kështu më radhë. Allah shpërblet që na dheze, dhe më thonë zizën, aftë kemi një libër, ose libër, sikur se edhe përmendë, dhe më thonë është i vogël, dëshoj të pendohem për, është libër që është botu para shumë viteve, mirë po ka pas jehon të mirë dhe pranim shumë të mirë të republiku, i hoxës e ndëruar Muhammed ibn Salih al-Munajjid, i përkthyer nga hoxha i ndëruar Ekrem Avdiu, dhe normalisht është libër në për vitrinat e librarive të ndryshme, dhe është mirë se që ta ketë për veti, ku lexon tregime interesante nga pendimi në lidhje me pendimin dhe nga pendimi besimtar të mëshëm, dhe normalisht ka mundësi me që një dhuratë e mirë, sikur se përmendet hoxhi i nderuar që të përhapet domethënë në mesin e trive. Pas këtyve sqarimeve të bukura dhe rregullave të mëdha
në lidhje me pendimin, desha me parashtrua e që parashtrua si pyetje. Nëse une pendohem, njeri u pendohet, kushdo qoftë që bën gjuna pendohet, pendimi i fshin këtë gjuna që ka bëjt kalumen? Ska dyshim se këtë dert e kanë pas edhe sahabët. Në kohën e pejgamberit a.s. sahabët edhe, në thonë, këse loj pyetje kanë parashtu pejgamberit a.s. Të rëgohet, në thonë, më kujtua, në thonë, rasti i Amr ibn Asit, që e ka pas dert, në thonë, fshimin e gjunahave. Dhe vjen te pejgamberi alayhis salam, don Allahu që më pranoi Islamin, dhe vjen te pejgamberi alayhis salam me asgjat dorën dhe thotë ja Resulullah, po du më pranoi Islamin, duke pranuar Islamin e tërhek dorën e tij. Dhe thotë pejgamberi alayhis salam, çka çtini ti me tërhek atë dorën tënde? Po te Resulullah më kujtu mëkatat të cilët i kanë bë më herët. A thu vallë Allahu xheleshanu më fal gjunat e mia? Pejgamberi alayhis salam buzëqë dhe janis më thon, janis më njeh në thonë, dysa të mira që i ka bo, se sebep nëse ti punon ato, s'ka dyshim se Allah Gjeleshanu t'i falë, gjitha mëkatet. Të thotë, a nuk është Islami që i ki pranu, a nuk është Islami me t'i fshi i gjënatë të cilët i ki bo, a nuk është hijjeti sebep, hijjriti që i ki bo për Mekë e Medinë sebep që me t'i fshi i gjënatë, a nuk është haji sebep që me t'i fshi i gjënatë, në thonë, t'kallum të cilët i ki bo, s'ka dyshim se gjënatë një njëri i cili i banë, nëse bën tobe, s'ka dyshim se Allah Gjeleshanu ja fshin gjunat të cilat i ka bo të gjitha. Islamu e gjubu ma kablehu, se i hyrën e Islam i fshin gjunat e më hashma, wa taibu me në dhembi kemen la dhembele, dhe aj që pëndur nga i mëkat, është që kërsa aj që s'ka bo asma, mëkat, bile, Allah e pagun edhe ma shumë, që ato gjunat që ka bo, e shëndron në, dhe i pra të një, ju bedu lëllahu se jatë i masenat, Allahu ja zërvenson atë të kshjeje dhe e shëndron në vepra të mira. Mirë, edhe një pyetje tjetër për fondet se koha më në kaloj. Mirë, për nëse dikush ka një sasit madhe gjunave, shumë gjunahe, nuk e ka një gjuna, ka një gjuna shembull lani në namazit, një gjuna ka gibet, një gjuna ka pasurin haram, një gjuna ka mos respektimin e nonës e babës. Kur ka shumë gjunahe, dhe mund, që shpendohet për ato gjunahe? Nëse dikush, në thonë, bëndi një gjuna, në thonë edhe pendohet, nuk lidhet me gjunahin tjetër. Nëse por nëse ai gjunoi lidhet mes njëna tjetrës, atëherë do të thonë duhet më pendu për atë gjuna komplet. Ama gjunoi, do të thonë, mëkati me do të thonë ndaj mëkatit, nëse janë ndryshme, nëse pendohet për mëkatin e parë, do të thonë nuk i pengon, do të thonë mëkati i dytë. Do të thonë nëse dikush shembull pin alkool, do të thonë edhe pendohet për alkoolin, edhe nuk falet. Apo vjedh në më thonë, ajo e vjedhme, në më thonë, për çdo gjuna veç e vesë. Por nëse gjuna e lidhet me zveti, atëherë në më thonë, shembol, nëse une bëj zina me një lavire, edhe pasaj pendohëm, edhe pasaj shkon të lavire e tretë, e dytë. Atëherë në më thonë, pendimi nuk pranohet Allah, pse se ti e kilon që gjunaj, në më thonë, të cilën kishku të gjunaj tjetër, lidhet me të parin. Sukrës e shimbëll, une po e lo alkoholin, a ka qitë rahon edhe po më po e marë drogën. Jo, une po e lo alkoholin, po pëndohem, a ka në tjetër, une po pi, do në thonë, drogë. Në këtë rrasë, do në thonë, pëndimi nuk është i vërtet, po dush mu pëndu për gjunaj, do në thonë, të cili është komplet. Sepse nëse gjunaj me gjunaj tjetër lidhet, atër dush mu pëndu. Po nëse... Po nëse duke gjelon të di gjunaj, do shemull, po në pëndimi nuk është... Ama nëse mëkati ndaj mëkati tjetër, nëse nuk ka lidhje, atëherë do të thonë gjunoj mëkatin e parë, që të cilën e ke bërë, pendohesh, atëherë nuk do të thonë nuk prish punë apo nuk lidhet me mëkatin do të thonë e ditë. Do të na themi kështu, fillimisht njeriu do të pendohet për këtë gjendjen e tij të keqe që e ka, ta ndron këtë jetën e vet, e pastaj për çdo gjuna të pendohet atë më shumë. Pendohet nëse don që pendimi i tij me kontrollar. Nëse ai pendohet me fjalë, ama vazhdon veprat që janë kundërshtim pendimit të vet, ndonjë pendimi ka qenë më tepër hajkare se ka qenë vërtet. Të ndërua shikues, detyrimisht duhet të ndahemi, ka dhe çështje të tjera që mund të përpunohen dhe elaborohen lidhje me temën e pendimit, mirë po, koha vetëse ka kaluar dhe na detyrimisht duhet të ndahemi për juve. Lutim Allahun xhelal të shpërblet hoxhën ndëruar për shërimet e tija që i dha në këtë bisedë fetare. Duke lutur Allahun që të bereqet në dijen që ka dhe vepra të mira, lutim Allahun xhelal dhe juve të ndërroshikues të shpërblen me shpërimin e tij që patët, domethënë
vëmendjen dhe pa të durimin që tjeni me ne në këtë bisedë që e zhvilluam, duke lutur Allahun të gjithë ne të na dijë të dobishme dhe vepra të mira, të na jap sinqeritet në fjalë dhe vepra dhe të na beqaton me mirësitë e tij në dunjë dhe në ahiret. Zoti ju shpërbleft deri takimin tonë. Selamun alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Erdh dhe shkoj jeta për mu, zemra ma shnëzin, gjunahet më kanë luhë, të ndjek dunja më ma shtrova, Allahu të rëbë së një banë. Të ndjek dunja më shpesh më ma shtrova, Allahu të rëbë, ja, së një banë.